Jam I lumtur sot që jam këtu. Është një ndërmarrje që kemi filluar ne që prej tepër se 2 vjetësh me idenë tonë dhe me mbështetjen e shoqatës Devolli dhe pas shumë përpjekjesh, pas grumbullimit shumë materialeve dhe shumë dokumentacioneve, shumë përfaqësuesve dhe mbështetjen e personaliteteve të larta të kulturës së vendit, ne paraqitëm dosjen dhe arritëm ditën e sotme. Unë kam përgatitur një material për sa I përket informacionit që kemi grumbulluar për Vallen Devolliçe, një informacion, një pjesë e informacionit të cilën kemi çuar dhe në dosjen që dërguam në institucion. Pra, është dosja e fotografuar para dorëzimit, bashkë me dosja përmbajtje dhe material në video, material fotografik të pasur, të administruar dhe të kompletuar. Shumë nga falënderimet unë do t'i bie shkurt sepse u bën deri tani. Jemi sot në një nga ditët më të bukura të zonës sonë. Një ditë e veçantë e rrallë, një ditë për të cilën punuam dhe që kemi pritur me besim të plotë, një ditë për të cilën do të na bekojnë nga varri të parët tanë dhe do të na urojnë ndër brezat një prit. Certifikimin e Valles Devolliçe si një nga kryevlerat e trashëgimisë kulturore të kombit. Ky vlerësim mbështetet tek të gjithë komponentët historike, koreografike, epikolirike, në dëndësinë e madhe emocionale që shoqëron Vallen, në shtrinë gjeografike dhe kohore, në popularitetin e fituar tek të gjithë shqiptarët, në interpretimet e saj, në shumë sukses në gjithë skenat e vendit dhe jashtë saj. Po vazhdoj me falënderimet, sigurisht të parat edhe unë kam renditur Ministrinë e Kulturës dhe zotin Niko që e kemi patur gjithmonë pranë, jo vetëm në pozicionin që është në Ministrinë e Kulturës, por që përpara ne kemi marrë takime që në fazat tona fillestare dhe ai ka qenë gjithmonë dashamirës I kulturës dhe I trashëgimisë kulturore dhe na ka mbështetur që në fillim e dokumentacionit që ai disponon. Dhe falenderojmë përsëri zotin Niko Gotheria. U përmendën edhe emrat dhe unë duhet meqense kam listën më të plotë të oponencave që kemi marrë nga personalitetet e kulturës kombëtare. Sigurisht që do të falenderojmë zotin Ramazan Bogdani, mjeshtër I madh me oponencën nga ka dhënë, zotin Bardosh Gaçe që nuk e kemi sot këtu, zotin Bajram Lapi përsëri që na ka mbështetur që në fillim, të ndjerin Nexhat Agolli, I cili ka bërë një shkrim dedikuar qytetarëve të Devollit, një shkrim shumë dashamirës me Vallen dhe shumë profesional për Vallen Devolliçe. Ne kemi futur atë, sigurisht pa firmë, sepse ai nuk është me midis nesh, por që ne e falenderojmë dhe jemi shumë mirënjohës ndaj tij. Pra, Nexhat Agolli. Zonja Afërdita Onuzi, e cila gjithashtu ka bërë vlerësimin e saj, dhe zoti Ilia Larti. Profesor, shumë mirënjohje për ju, jo vetëm për ndihmën tuaj konkrete për Devolliçen, por për gjithçka që I keni dhënë kulturës kombëtare. Falenderojmë gjithashtu për inkurajimin dhe ndihmën e tyre institucionale. Zotin Ariana Vrazin, Ministrinë e Kulturës, zonjën Mikaela Minga në arkivin të Institutit të Kulturës Popullore dhe sigurisht anëtarët e komisionit që shqyrtuan dosjen pranë Ministrisë së Sporteve. Por, para së gjithash, falënderimi I takon brezave dhe stër brezave të Devollinjve që e rritën atë mes luftrave, halleve, festave dhe sot e solën deri në ditët tona, kaq të bukur dhe madhështore krye Vallen Devolliçe, vallet e tjera dhe gjithë trashëgiminë shumë të pasur kulturore të Devollit. Ne jemi rritur mes këtij mjedisit aq të pasur nga trashëgimia kulturore që na I kanë sjellë të parët tanë, mes festave familjare dhe rriteve, këngëve të lashta të gjyshërve hierende, rreth sofrës të madhe në odat plot iso dhe tym, mes ritmit të valleve të burrave që tutnin si për dyshemete konakeve, mes motiveve të bukura të sazeve, gërnetave që ngriheshin lart. Ne ikem jo vetëm nga fshati ynë, por ikem nga ajo kohë duke lënë aty pothuajse të gjitha. Këngët, vallet, kostumet, lodrat, zakonet, ndonjëherë edhe emrat tanë, duke rrezikuar të mbetemi pa to, pa rrjenjët identitare të kombit. Kështu më erdhi ideja për të vlerësuar dhe përjetësuar këtë trashëgimi të pasur kulturore sa askush tjetër, që tu kaloj brezave për jetë këtë trashëgimi të pasur dhe margaritarin e saj, Vallen Devolliçe që u takon të gjithë devollinjve, të rriturve, të vegjëlve, muslimanëve, të krishterëve, demokratëve, socialistëve, të gjithëve.
Valja Devolice është valle burash shumë e vjetër e zonës së Devolit. Nga shekulli 19 vjen në forma më të vjetra, e kënduar dhe më pas e interpretuar me fyll, me tambura dhe dajre. Më pas, në shekullin e 19 futet dhe klarineta. Luaj tërësisht në zonën e Devolit dhe veçanërisht me veçoritë specifike të tekstit sipas fshatrave. Një tekst po i bie shkurt këtu: kam manzeren kush ma zbras, kam kopuren kush ma zbras, kam këmishën kush ma lan, kam takijen kush ma than. Janë e disa tekstet tjera. Pra, Valja Devolice në fillim në shekullin e 18 ka qenë vetëm e kënduar dhe me instrumenta primitive. Regjistrimet e para të Valles Devolice në pllaka gramafoni i përkasin fillimit të shekullit të 20 në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. I kemi këto regjistrime falë për kushtimit të atletarit të madh, muzikantit, firmëtarit të pavarësisë, Spiridon Ilo, që në vitin 1923, që në vitin e parë të hapjes së shtëpisë së tij diskografike Albanian Photograph Records, ka regjistruar Vallen Devolice. Në regjistrimin e parë, Valja interpretohet me fyll nga Pando Pingari, grupi i tij vokal ishte bashkë me Hysni Rodenj dhe Syriat Bilishti. Pra, kemi pllakën e parë të gramafonit e regjistruar në vitin 1923 në Amerikë, një kontingjent që u shit shumë shpejt dhe sigurisht interpretuar si Pando Pingari dhe Spiridon Ilo. Mund të vendosim një fragment nga regjistrimi i parë i Valles Devolice. Më pas, në vitin 1924 kemi një regjistrim tjetër cilësor nga Albania Records, përsëri nga Pando Pingari. Kurse në vitin 1928 është regjistruar përsëri një tjetër seri pllakash gramafoni nga Masters, kësaj herë me grupin e sazeve Jonuzi me shokët, me një regjistrim të kompletuar dhe më cilësor. Edhe këtu po vendos një fragment. Me që s'dua t'ju marrë shumë kohë, po i paraqesim në fragmente. Në vitin 1930 regjistrojt në pllaka gramafoni Valja Devolice nga studia diskografike gjermane Odeon dhe interpretohet nga shoqëria Demka dhe Hajro. Përsëri, në vitet 35 gjejmë të regjistruar Valja Devolice nga shtëpia diskografike Viktor, interpretuar nga Jonus Kona ose Usta Jonuzi i Lamçes. Në vitin 1937, në Detroit të Shtetet Bashkuara të Amerikës, në pllaka gramafoni regjistrohet Valja Devolice nga klarinetisti emigrant Ajdin Aslani, i cili hapi studion diskografike me emërtimin Mi Rekord. Deri në fund të jetës së tij, Valja Devolice ishte gjithmonë në krye të repertorit. Në vitet 40, Valja Devolice regjistrohet në pllaka gramafoni nga Balkan Phonograph Records, nga Jonus Lamçe dhe Sabri Fej. Kuptohet këto të gjitha regjistroheshin për treg dhe shitja e Valles Devolice ishte e menjëhershme në të gjitha rastet sipas shkrimeve që kemi konstatuar dhe prodhimi i saj, kjo është një pjesë atyre që ne po paraqesim, se në fakt ka patur shumë më tepër. Pas viteve 1944, fillojnë edhe regjistrimet me video të Valles duke patur sot një të dokumentuar me gjithë hijeshin e saj. Këtë mundësi e kishte vetëm Kino Studio Shqipëri e Re në kronika, dokumentare dhe filmat artistike. Valja Devolice, si asnjë tjetër, e gjejmë të luhet në filmat Zonja nga qyteti, Pranverë në Gjirokastër, Vitet e para, Fortuna, Kengë dhe Valle nga gura popullore, Streha e Re. Është kjo një pasuri mjaft e madhe. Më shtator të 48-s në stadiumin Qemal Stafa zhvillohet festivali folklorik i vendit, ku Valja Devolice duart rokit gjatë nga gjithë shikuesit. Gruppi folkloristik
E hoqja, se pas ka shumë volum. Është në vitet e para, në vitin 48. Në vitin 1957, nga data 28 korrik deri me 11 gusht u zhvillua në Moskë festivali i 6 ndërkombëtar i rinisë. Në festival morën pjesë 34.000 të rinj nga 131 vende të botës. Në përfundim Valja e Devoliçe vlerësohet nga festivali me çmimin e dytë. Pra, këtu janë valltarët, 6 valltarëve të Moskës, emrat u përmendën, po e them përsëri: Hajdar Muzikanti, Nevruz Kondi, Adil Demiraj, Ali Kondi, Shefki Kordalli dhe Qerim Reçi. Po vendos një fragment të shkurtër. Në fakt, ky fragment nuk është ai i konkurimit, por është në natën përshëndetëse të festivalit. Valle Devoliçe nga grupi Asaj Krahine. Valja e Devoliçe, për shkak të bukurisë, madhështisë, emocioneve të saj, tashmë po dilte nga kufit e Devollit, nga kufit e vendit dhe po luaj në skenat më prestigjioze të folklorit, nga institucionet, valltarët më të shquar të vendit dhe nga mjeshtrat u huaj me përmasa botërore. Kështu në vitin 1950, në premierën Vallëzimi i Popujve, Valja e Devoliçe luhet nga ansambli i valleve profesioniste pranë Filharmonisë Shqiptare. Ishte ky institucioni para ansamblit kombëtar. Valja është përpunuar nga balet maestri rus Gjorgji Vasilevich Perkin, interpretuar nga valltarët korifej, veteran të shquar të artit koreografik, emrat e mëdhenj që për jetë do t'i bëjnë nder Devoliçes: Agron Aliaj, Xhemil Simixhiu, Skënder Selimi, Vilhelm Konjari, Ramazan Bogdani, atëherë ishte djalë i ri, sot është mjeshtër i madh. Timoleo Papa, Mehmet Meftiu, Skënder Gorineca, Sadik Batku. Përsëri nga ansambli shtetëror, janë shumë interpretime të ansambli shtetëror. Përsëri kemi një interpretim të cilën e keni parë të gjithë, është tek zonja nga qyteti.
Në Devol, Valli Devoliçe luhet në të gjitha fshatrat dhe nga të gjitha moshat. Në festivalin folklorik të Gjirokastrës, Devoli paraqit me grupin e fëmijëve. Interpretimi i valles nga fëmijët shpreh fuqishëm vazhdimsinë e kësaj tradite të bukur folklorike nga lashtësia deri në ditët tona dhe në të ardhmen. Një fragment i shkurtër këtu, shumë i bukur. Valle nga grupi Korçës. Tashmë Valli Devoliçe luhet në të gjitha fushat, në të gjitha skenat, në ngjarjet e mëdha kulturore të vendit. Festivali folklorik i Gjirokastrës ishte aktiviteti më i madh kulturor i vendit, ku shpaloseshin të gjitha vlerat, pasuritë folklorike të gjitha krejeve të vendit. Ishte festa më e madhe folklorit shqiptar. Valli Devoliçe ishte gjithmonë një nga prurjet më të pëlqyera të këtij festivali, duke ndezur skenën e tij mes duar trokitjeve dhe emocioneve të shikuesve që mbushnin kalanën e qytetit. Valli Devoliçe është luajtur, është bërë pjesë e repertorit të Orkestrës Simfonike të Radio Televizionit, të ansamblit të ushtrisë popullore, në shumë skena, në festat të gjithë vendit, në festat qendrore të Tiranës, në sheshet e Korçës, interpretuar nga ansambli Skënderbeu, në drejtimin e koreografit Bardi Pojani e të tjera, në Ballkan, në Shtetet e Bashkuara, Kanada, Gjermani e me radhë. Sot interpretohet në gjithë Devollin. Valltarët i gjejmë në grupe përfaqësues të mirë organizuar, me aktivitet të pasur Devol dhe në gjithë vendin, festivalet e shumta të viteve të fundit. Në dhjetorin e vitit të kaluar, në samitin e Bashkimit Evropian Tiranë, Valli Devoliçe përfaqësoi shumë bukur para gjithë Europës trashëgimin ton kulturore. Gjithashtu, duam të përshëndesim grupet e rinj të fëmijëve dhe instruktorët e tyre që janë në këto skena prej shumë vjetësh dhe veçanërisht ansambli fëmijëve Devolli, në koreografinë dhe përkushtimin maksimal të mjeshtrit Agron Kordalli me fëmijët, valltarët e vegjël që e mbartin atë fort me aq talent dhe dashuri drejt brezave të sarthes. Ata janë shumë të talentuar dhe kanë rritur të tepër cilësinë e interpretimit dhe i shikojnë në gjitha skenat dhe festat e vendit. Dua të përmend emrat e tyre. Domenico Lukra është ai akrobati që është në krye të valles. Klevi Lumi, Artiol Belykbashi, Ergiz Diko, Odises Paho, Kleo Ganolli, Kidi Haxhia, Devi Zhula. Unë kam edhe një listë të valltarëve në vite të vjetër që kanë pasur gjithë fshatrat, por me rezervën se patjetër do të haroj dike. Nuk po e lexoj të gjithën, por duhet të përmend vetëm fillimin, Bane Vranishtin, familjen Kolli në Vranisht dhe me radhë pastaj Poloskë, Bitinskë, në Zvezdë, në gjithë Devollin. Janë shumë emra të cilët nuk po i lexoj. Gjithashtu, duhet të përmendim sot edhe valltarët e viteve të fundit,
të cilët kanë përfaqësuar në festivalet e viteve pas viteve 80, të cilët, po përmend disa emra, Agron Kordalli, Edip Hoxha, ka qenë një nga një duar trokitje për te, është një nga mjeshtrat më të mirë të Valles de Volice, sot nuk e kemi këtu për arsye shëndetësore. Syria Kambo, Festim Shpuza, Henri Fifo, Sokol Ceka, e të tjerë. Gjithashtu ka me një listë të sazeve, sepse është një ka komponentet më të rëndësishëm sazet e Valles de Volice, dhe këtu pa tjetër që kam një listë mjaft të gjatë, gjithashtu edhe me fustanellën dhe me kostumografinë, të cilat e hieshojnë në Vallen de Volice dhe janë komponent shumë i rëndësishëm i saj. Nevrus Kondi është aty në krye dhe grupet në vite. Këtu kemi një nga instrumentistët e Valles de Volice, Sefka i Qipanit. Dhe në mbyllet të këtij materiali. Devolli është mënyra më e pasur në Shqipëri për trashëgimin kulturore. Kjo është bindje e plotë imja. Bile Dritëroj shkon më tej në intervistën e tij që më ka dhënë në vitin 2008 dhe që po e publikoj për herë të parë. Devolli ishte një nga krahinat më të pasurat të folklorit, edhe të gjithë traditës popullore. Ai ka qenë edhe vazhdon të jetë si një nga qendrat më originale të veçarisht të valleve tona, në flas në përgjithësi kombëtare, më originalet që janë, ndofta nga më originalet edhe në Evropë, veçarisht në Vallen. Kështu, nuk di asnjë zonë të vendit tonë që të numërojë një pasuri të tillë folklorit koreografik. Vallja de Volice, Vallja e Isuf Arapit, Vallja Beraçe, Vallja Kaçakçe, që luhet në Graz më tepër, Vallja Oçishtare, Vallja e Plakave, Vallja Grabsharçe, Vallja e Samjotit, që luhet Trestenik, Vallja Elina Movej, që i përket pakicës maqedonase në Vërnik, Vallja e Asanajt. Pra, po thuaj këto valle të gjitha e kanë origjinën nga Devolli dhe luhen të gjitha në Devoll. Jo vetëm vallet, në Devoll dhe veçanërisht në Ziçisht, Oçisht, Bilisht, Vranisht, Progër, Sinicë, Qytezë e të tjera gjejmë sot format më të vjetra të serenatës, që nga kohë e kurbet linjeve të parë në Shtetet e Bashkuara dhe në Amerikën Latine. Përveç kësaj, në Devoll, kënga e vjetër folklorike shumë me pasur dhe e larmishme me tematika dhe tipare të lashta. Këtë trashëgimi që është e çmuar, se me çmuar sa i materialit duhet ta ruajmë për gjithmonë. Atë mund ta humbasim duke e braktisur, duke mos e ruajtur, duke e falur ose duke e degraduar veten. Të gjithë duhet ta ushqejmë ato të shëndetshme dhe të jemi gardian të saj. Veçanërisht institucionet tona shtetërore ose private, shkollat dhe institucionet, sidomos Bashkia e Bilishtit. Unë personalisht me shumë respekt përshëndes Bashkinë e Bilishtit në gjithë kohën profesorinë e proceseve kulturore në Devoll dhe veçanërisht Bashkinë e viteve të fundit me kryetarin e saj zotin Eduard Duro për mbështetjen e plotë që ka dhënë në këtë drejtim, duke shënuar një rritje të dukshme të jetës kulturore në Devoll. Dhe me pak modesti rezervoj të drejtën e 3 propozimeve për Bashkinë e Bilishtit. 1. Futja e Valles de Volice në programin mësimor në gjithë ciklet e arsimit parauniversitar dhe konkurimi midis tyre. Mbështetja profesionale e këtij procesi. Pra nuk është ndonjë investim shumë i madh që mësuesit e fizkulturës ose mësuesit e tjerë në orët e tyre të mësojnë të gjithë Vallen de Volice. Shumë nga ne kemi ikur nga Devolli dhe se mësuam dot. E dyta, ndërtimi në bronz i valles monumentale de Volice në 7 valltare që e përjetëson dhe e ngull atë në truallin ton në qendër të parkut të Bilishtit. Për këtë investim, fondet mund të kërkojnë dhuratë nga komuniteti në qoftë se jemi të besueshëm. Një student nga Vlora ka mbrojtur temën e tij në Moskë me një statuit të Valles de Volice dhe habitej pse është lënë një valle e tillë në
në hije. Dhe aty në Cep është statuja me cilë mbrojti në Moskë. Dhe e treta, ndërtimin në Bilisht i një godine dinjitoze të muzeut historik dhe kulturor. Fusha këto në një trevë aq të pasur me informacione historike dhe tradita kulturore, por që janë lënë t'i mbuloj pluri aresës. Jo se i mungojnë Devollit, por duhet të ngrihet një muze dinjitos që t'i shërbejë edukimit të brezave. Ne besojme që procesi me Vallen Devolliçe nuk mbaron këtu. Pash në faqen e UNESCO-s disa kategori të ngjashme që nuk kanë të krahasuar me Vallen Devolliçe. Besojme se kjo valle do të rënqethë zemrat e gjithë banorëve të dheut, kur të bëhet një markë Devollite, markë shqiptare në arkivin e UNESCO-s. Por, këtej e tutje, ky proces do të administrohet nga Shteti Shqiptar, nga Ministria e Kulturës dhe sidomos nga Zoti Niko Kotheri, tek i cili ne të gjithë kemi besim të plotë. Atëhere do të djegim fare në mes të sheshit të Bilishtit, jo në Tiranë para Skënderbeut. Faleminderit.